Në ditën e nxënës, sot do shpjegojmë një tjetër gjumtyrë të rëndësishme, rrethanori. Rrethanori ka një përdorim të gjerë në fjali. Le të shikojmë me radhë fjali të dhëna. Çdo ditë fëmijët shkojnë në shkollë me autobus në orën e caktuar. Ata presin me durim autobusin. Për shoferi herëherë vonohet shumë. Nga vonisa e shoferit, ata shpesh humbasin autobusin. Për përmirësimin e shërbimit, ata shkuan në agjencinë e autobusave. Vërim fjalët në shkronja të zeza. Lind pyetja. Me cilën gjymtyrë të fjalisë lidhen fjalët në shkronja të zeza? Le të bëjmë pyetjen e duhur. Kur shkojnë fëmijët në shkollë? Në cilën orë shkojnë fëmijët në shkollë? Vërejmë që këto grupe fjalësh lidhen me kallëzuesin shkojnë. Ata presin me durim autobusin. Si presin ata me durim? Pra, lidhet në të rast sërish me kallëzuesin presin. Pyetja tjetër që lind është në cilin grup fjalie bën pjesë këto gjymtyrë? Le të shikojmë. Grupi i kryefjalës tek fjalia e parë është fëmijët, që është kryefjalë e shprehur me emër. Grupi i kallëzuesit është shkojnë në shkollë me autobus çdo ditë në orën e caktuar. Ose në fjalin tjetër. Kryefjala është ata. Grupi i kallëzuesit është presin me durim autobusin. Shikojmë fjalin e tretë. Por shoferi herëherë vonohet shumë. Shoferi shkruaj fjala. Grupi kallëzuesit është herëherë vonohet shumë. Pra, gjymtyrët më të zeza janë pjesë e kallëzuesit foljor. Pra, janë pjesë e kallëzuesit. Çfarë tregojnë gjymtyrët me shkronja të zeza? Nga vonesa e shoferit, ata shpesh humbasin autobusin. Pyetja që unë bëj për këtë gjymtyrë me shkronja të zeza, pra, është për çkak. Për çkak humbasin autobusin? Për shkak të vonesës së shoferit. Në këtë rast, tregon një rrethan shkaku. Për përmirësimin e shërbimit, ata shkuan në agjencinë e autobuseve. Pyetja që bëjmë është për qëllim. Këtu tregon qëllimin e kryerjes së veprimit. Apo rikthehemi edhe një herë te fjalia e parë. Çdo ditë fëmijët shkojnë në shkollë me autobus në orën e caktuar. Kur? Çdo ditë. Kur? Në orën e caktuar. Këtë rast tregon rrethanin, pra një rrethan kohe, kohën e kryerjes së një veprimi. Cilave pyetje u përgjigjen? Në fjalia e parë pra u përgjigjte pyetjes kur. Tek fjalia e dytë me durim si i përgjigjet pyetjes. Pra si, shoferi herëherë, kur, herëherë, sa vënohet, shumë, për shkak të vonesës së shoferit, për çqëllim, për përmirësimin e shërbimit. Gjymtyrët më të zeza çdo ditë në shkollë me padurim shumë nga vonesa e shoferit për përmirësimin e shërbimit janë rrethanore. Rrethanorët janë gjymtyrët e dyta të fjalisë. Janë pjesë përbërëse të grupit foljor. Rrethanorët lidhen zakonisht me foljen dhe tregojnë një rrethan të kryerjes së veprimit si kohë, vend, mënyrë, shkak, qëllim, sasi. U përgjigjen pyetjeve: ku, nga, kur, si, pse, përse, sa, e tjerë. Cilët janë llojet e rrethanorëve? Rrethanor kohe. Për të gjetur rrethanorin e kohës, bëjmë pyetjen kur. Rrethanor vendi. Bëjmë pyetjen ku. Rrethanor shkaku. Bëjmë pyetjen pse. Rrethanor qëllimi. Me pyetjen përse. Rrethanor mënyre. Me pyetjen si. Rrethanor sasie me pyetjen sa. Rrethanor
rrethanori kohës dërgon një rrethan kohe, kohën e kryes së veprimit, vendi vendin e kryes së veprimit, shkaku shkakun e kryes së veprimit, qëllimi qëllimin, mënyrën sasinë dhe kështu me radhë. Pra dërgon një rrethan të kryes së veprimit, secili prej këtyre rrethanorëve. Cilat janë mënyrat e shprehjes? Shprehet me emër me parafjalë. Librat e mi i mbajnë në bibliotekë. Ku? Në bibliotekë. Në bibliotekë është një emër me parafjalë dhe tregon vendin ku mbahen librat. Ata vinë këtu për gja. Për gja, sërish e shprehur me emër dhe tregon qëllimin. Për qëllim vinë ata këtu? Pra, për gja. Shprehet me ndaj folje. Zhurma dëgjoj sipër. Sipër është ndaj folje. Pyetja që bëjmë është ku? Pra është rrethanor vendi. Përse ke ardhur këtu? Ose ndryshe, për qëllim, sërish kemi një ndaj folje pyetëse dhe kjo ndaj folje, pra është ndaj folje që tregon që e përdorim për të pyetur për qëllimin e kryes së veprimit. Shprehet me grup numeror. Jemi nisur që në orën 6:30. Kur? Në orën 6:30 është grup numeror. Ata ngritën një mur 2 metër. Sa 2 metër. Edhe këtu kemi grup emëror, rrethanor, sasije, pasi ne përdorim pyetjen sa. Rrethanorët janë gjymtyrë që mund të ndryshojnë lehtësisht vendin. Për këtë le të shikojmë fjalitë më dhëna. Fëmijët së shpejti do të shkojnë në Durrës. Së shpejti fëmijët do të shkojnë në Durrës. Fëmijët do të shkojnë në Durrës së shpejti. Pra, së shpejti, që është rrethanori në këtë rast, mund të zhvendoset në të trija këto raste. Rrethanori zakonisht nuk është gjymtyrë e domosdoshme fjalisë. Kur nuk është përbërës si fjalisë më të vogël, ai mund të hiqet dhe fjalisë nuk i prishet kuptimi. Për shembull, sot klasa jon ka testin e historisë. Ka testin e histori. Rrethanori këtu është sot, rrethanor kohe. Nëse mund ta heqim, fjalia sërish ka kuptim. Klasa jon ka testin e historisë. Mund themi që rrethanori nuk është gjymtyrë domosdoshme në fjali. Bëjmë një përmbledhje për rrethanorin. Rrethanori është gjymtyrë e dytë e fjalisë. Tregon rrethanën e kryes së një veprimi, u përgjigjet pyetjeve me ndaj foljet ku, kur, si, sa, pse, përse. Është grupi lëvizshëm në fjali, është përbërës i grupit foljor, kemi llojet, pra e rrethanorit janë vendi, kohë, mënyre, sasije, shkaku dhe qëllimi. Shpresoj që mësimi të ketë qenë qartë. Kaq për sot. Kalofshi një ditë të këndshme.